Shumë qytetarë nuk e kanë braktisur bregdetin e Vlorës edhe gjatë dimrit. Kjo fundjavë gjeti në plazhin e vjetër shumë turistë të cilët kanë zgjedhur shëtitjet në bregdet si terapinë më të mirë. Ata kanë pasur një ftesë edhe për të rinë të cilët sipas tyre duhet të braktisin kafenet. Shijojmë rrezet e diellit. Shijojmë natyrën e Vlorës që na ka bekuar me këtë. Gjërat e tjera mase e kemi mangut, po këtë gjë na jep pozicionin gjeografik i kemi këtu. Një tjetër. Të shtunë të diell unë e bëj këtë. Bëjmë që është e mundur për veten. Po si bëre shërbim vetes, nuk i ke bërë asnjë, as shoqërisë, as familjes, as gjë. Po na jepni knasni të madhe kjo Vlona këtu. Ky det i ky qiell i bukur, ky det i kaq i bukur, kaq i këndshëm, Vlora shumë e bukur. Unë kam kaluar shumë mirë. Të rive, të vini, të kaloni afër detit, bregdetit sa shumë e bukur. Vlora është një zgjidhje për të gjithë ata pushues edhe nga zonat e tjera të vendit, të cilët duan të shijojnë jo vetëm bregdetin, por edhe qytetin. Është e dyta herë që po e bëj. Dola mëngjes, 5:46 isha këtu. I bëra ecjen, bëra gjithë ato ritualet, kam 30 vjet që e bëj këtë. Në mëngjes po, edhe në darkë po, në lugomarja në darkë. Se dua qytetin në darkë, tani dua kështu. Më pëlqen. Moti i qëndrueshëm dhe ditët me diell duket se e kanë favorizuar turizmin edhe në stinën e dimrit në bregdetin e Jonit.